Mira Greka në protestuar në mbrëmjen e sëmërkurës në vendin ku një antar i agimit të artë ekzekutoi 34-vjeçarin Pavlos Visas. Protestuesit vendosën lule dhe ndezën qirin, dërsa situata u tensionua pak pas mbërritjes e kryetarit të Partisë Greke të Pavarur, Panos Kamenos. Turma sulmoi politikanin dhe shkatroi makinën e tij. Më pas protestuesit hodhën gur dhe molotov kundër forcave të shumta të policisë që mbërritën në zonë. Për leshet degeneruan në akte masive dhune në rrugët e Athinës, ku shkatruan 10 dyqane dhe automjete. Mësohet se ka plagosur nga të dyja palët, si nga protestuesit, ashtu edhe nga radhët e policisë. Protestat të dhunshme u shënuan edhe në qytetin e Selaniku dhe në pothuaj gjithë qytetet e mëdha të vendit, ku qindra protestues kanë sulmuar zyrat e Partisë Naziste Agimi Art, e forcat e rendit që kanë marrë këto godina në mbrojtje. Autoritetet greke shprehen frikën se përleshet do të vazhdojnë edhe gjatë ditëve në vazhdim, ndërsa politikanët vendas bëjnë apel për qetësi. Mendohet se ekzekutimi i 34-vjeçarit mund të jetë shkëndija e një kryengritje popullore kundër gjendjes së keqe ekonomike dhe thellimit të ndjekut social në cilën ndodhet populli grek që prej fillimit të krizës.